Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahu xhallahu ala falendrojm, vetëm për të ndihmën dhe falë kërkojm. Lavdata dhe bekimet Allahut qofshin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familja, shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të ndërrohet në kuadër të temave që po i trajtojmë në ciklin e ligjëratave ta njohim Islamin, është edhe edukata dhe morali islam. Dhe kemi thënë që ky aspekt është gjithashtu i rëndësishëm sikurse ato të tjera që kemi marrë deri më tani. Dhe edukata apo morali është gjithashtu një prej elementeve formues të besimtarit, që pa të llogaritet procesi i formimit i mangët, madje cilësia e aspekteve të mëhershme që kanë bërë me imanin, me islamin, shfaqet tek kjo pjesë e tretë e edukatës dhe moralit të tij. Do të thotë cilësia e besimit të tij dhe ndikimit tek ai shfaqet tek morali dhe edukata. Cilësia e adhurimeve të tij shfaqet tek sjellja dhe edukata e kësaj morale. Dhe Islami ka kushtuar mendje të posaçme edhe këtij aspekti. Do të reagimi dhe sjellja e njeriu në jetën e përditshme karshi, do të thotë karshi anëve të ndryshme që ai ka punë me to dhe lidhet me to në jetën e tij të përditshme. Në kuadër të kësaj kemi trajtuar do të thotë rëndësinë e edukatës apo të moralit në Islam dhe kuptimin e moralit në Islam e kështu me radhë nga temat që i kemi marrë në takimin e kaluar. Sot do të vazhdoj edhe me një pjesë do të thotë shtesë të asaj që kemi trajtuar në takimin e kaluar që ka të bëjë me specifikat dhe veçorit e moralit islam apo edukatës apo sjelljes në islam. Të ndërlozër, gjatë trajtimit të tema që kemi marrë deri më tani, ta njohim islamin, kemi pas rasin që të shohim se islami çdo sene ka shumë më specifike, në kuptim pozitiv. Për shembull, besimi në islam dallon nga gjitha besimet e tjera. Besimet e tjera mund të kenë shumë gjëra të përbashkëta. Mirë po, islami dallon shumë nga gjitha këto besime. Edhe trajtimi i detajve të këtyre besime, të këtij besime dhe njësive të kësaj tërësie dallojnë. Pastaj edhe adhurimet, për shembull, janë të veçanta, janë të posaçme, nuk janë të njëjta me adhurimet e kujtdo qoftë tjetër. Janë shumë më specifike dhe janë shumë më të veçanta. Dhe kjo veçori që islami shquhet me të, padyshim se tek besimtari mbjell shumë gjëra pozitive. Një nga ato, do të thotë, e bën të ndihet krenar. Do të thotë, për to veçori dhe specifika që i ka Islami në kuptim pozitiv. Pastaj e bën gjithashtu edhe të përgjithshëm, ka shikoj nga se nuk janë thjesht sikur të tjerat. Prandaj edhe kërë mund të ketë edhe mos kuptim nga të tjerët karshi besimtarit kur ai e praktikon fenë e tij. Për shembull, kërkesa islame për adhurim dallon nga kërkesa e këtyre tjerë për adhurim. Andaj edhe kur vihet çështja e seriozitetit për me zbatuar një adhurim caktuar, të natë të tjerët ka dallim. Edhe në çështjen e seriozitetit, edhe përgjegjësisë, edhe mundësisë për kompromis e kështu me radhë. Andaj çdo kush, për shembull, ka diçka të veçantë fenë e tij apo. Por megjithatë, do thotë kjo e veçantë e tij mund të t'i kalohet gani me lehtësi. Dhe prapë kjo mos me ndiku seriozisht në fenë e tij, por edhe në Islam. Dhe kur flasim për veçoritë e qoftë moralit islam, qoftë besimit islam, nga ato që kuptojmë do thotë në këtë rast është edhe se Islami e formon në mënyrë të pavarur besimtarin pa pas nevojë për huazime ato. Gjasë nuk na bin tamam. Nuk mundesh në Islam u harnu. Besimin e pas Islam, pastaj gjurmë pas, për shembull, për dikujt më marr, mënyrën e sjelljes për dikujt, mënyrën e mendimit për dikujt, të më harnu ka pak, nuk mundesh. Gjasë nuk përshtatet. Gjithçka është e veçantë. Gjithçka është specifike. Ne duhet me qenë veç me priorde, po kushtimisht islame. Përndryshe nuk funksionon atë. Edhe pejgamberi nuk ka kush i përngjani populli, do realisht bëhet sikur ata. Nga se e thënë atë aspektin e specifikës që
Islami shquhet me të sigurt që përmend atë. Është veçantë, domthonë, me për shumë arsye. Edhe në aspektin e edukatës dhe moralit islam, gjim shumë do të thotë pika që e bën këtë tërësi sjelljesh, këtë tërësi e do të thotë moralesh e gjim të veçantë specifike. E çfarë bën edukata islame të veçantë? E para e bën burimi i saj, apo? Burimi i saj. Burimi i saj është burim hyjnor. Don krejt udhëzimet islame për moralin, don tërësia, njësitë e kësaj tërësie të gjitha kanë karakter dhe kanë burim hyjnor. Don vin pi Allahu te barekutaala. Allahu na ka mësuar për shembull turpin, Allahu na ka mësuar bujarin, Allahu na ka mësuar mshirin, Allahu na ka mësuar fjalën e mirë, Allahu na ka mësuar. Këtë vin pi aty. Përdojmë nga shumë shpjegime të sotme bashkohore që njerëz nështë ta me renomej të shquar të fushëve nëshme, mirë po, fillimisht nuk i kushtu vëmenje fare, do tëtë fare moralit. Ma dje, në këto rrymet e nëshme ateiste bashkohore, nuk egziston fjolla morala, nuk egziston fjolla edukat, nga se, dhe më thonë, për ta kjo diqka shumë e panjohër. Mirë po, mos me e largun nga fjallur njerëzim njëri të tërsisht, e kan bër moralin do të thotë që tjet do të thotë mënyrë e njeriu të veçantë çfarë e bën. Don moral s'ka moral diçka don caktuar, nuk ka standarde unifikuese të moralit mes njerëzve. E çka ka teke. Do thotë burimi i moralit tek të tjerët është, po mënoj tek shumë veçanërisht të ateizmi bashkohor është njëri aftë. Për shembull, për dikon e moralshme është me dal veshën, për dikon nuk e moral me dal deshën. Don për ta, në konceptin e tyre të moralit, njëri me dal tërësisht lakoreç, s'është diçka ju njerëzore apo. Që ashtu ai është në mënyrën e të dalës për shembull. S'ka nuk ka diçka apo. Madje deri në atë mos që domthon, për ta, njëri për shembull, nëse ran mund nuk e moralshme për ta, për mua të pa moralshme, për ta nuk e moralshme. Pse s'ka burim unifikuës dhe nuk ka standarde, do të unifikuës dhe të moralit. Ose, për shambull, qështje lidhjeve mes njerëzve në kuptim e psharak, në kuptim seksual, për shambull. Nuk e shojmë problematike që tjetë edhe me të afrmet nëse njëri këj pëlqen, për shambull, do të narujt. Nuk e shojmë probleme kone me kafshën nëse njëri këj pëlqen. Ti është qysh dush bënja ati, për. Ti krijoje atë platformën tënde morale. Sa problem apo? Kjo është e jotja, më rëndësish që ajo jotja mos më thonë këtë temën. Çi kjo më rëndësish apo? Don platforma jote morale, koncepti i edukatës i moralit mos më cenu temën apo. Më lut, ndërsa çka bën ti prej vjes tënde, ditë dimbrana, çfarë dush bën apo? Kjo është po duhet skandaloze, kjo është problematike apo? Dhe Islam burimi është hynor. Nuk ka dorë njëri këtu me përto që është dënë ajë musilë, edhe pse nuk e cënën tjetër në përën. Për në kërë përshamë që thuhet, liria është, liria personit cëllë është, dirë në atë masa që nuk i bënë dëma tjetër të përën. Islam nuk ka bashkë shtu gjithmonë, përën. Jo, kërë heqë si bënë dëmë tjetër të përën. A ma vej përshë dëmë shpe, i bënë vetit dëmë, përshamë. Ose i bën dëm tjetër për mënyrë ndryshe, ju drejt për drejt me e cenuatë, edhe mund me kone keqe dhe padresia. Andaj, a e që i përcën standart e moralit dhe mënyrën e sile së njëriut është Allahu të barë këtëherë. Nga se ela i ea, lemu me në khenak, e si nuk dine që ka kriju. A e din mësë mirë, që formuasht, a e din mësë mirë dhe që ka ty përshtatë e kështë më radhë. Andaj, e veçanta e moralit islam është dhe konceptit të edukatës në islam është se burimin e ka hynora. E dyta të nërëzër është se aja që e bënë islami të veçatë në këtë aspekt është se udhëzimet islame për edukatën moralin kanë karakter të gjithë përfshirjes dhe plotësimit. Për shembull, njësitë e moralit në islam nuk funksionin ndarës nga njëra tjetra. Për shembull, nuk ka mundësi në islam njëri me konë për shambull bujar, a mos me konë sabërli. Së mundet me konë kështu. Nga se udhëzimet janë tila që e plëcu njëtë të tëmë. Pra i sabri e bën bujar. E bujaria pasaj e bën pëshirëshëm.
E mëshira pastaj e bën turpshëm. Në kanë karakter lidh me vetë apo ato funksionojnë si si tërësi apo. Dhe pastaj kanë karakter që të përfshirës. Mund krejt ajo çka i duhet njeriu për moralin është është e përfaqësuar në platformën islame për për moralin e edukatën. S'ka më ngjatë. Nuk ka diçka që do të thotë nuk është përfshirë aty apo. Gjasë njerëzit për shembull të ndrungëzuar, shikoni me gjithmonë, sa do që sillen diçka caktuar, gjithmonë lojnë hapësirë për plotësim. Pse? Po sukaron mend të parën. Tanë zbatim e kanë paqë s'po funksionon. Ha të shplotsojmë ato. Në një duhet njerëzë ku për me kuptu a o mirë a keq, normal. Njëri ka jenë bazë dë venet e kuptan a o mirë a keq. Levizja ti, qërkullimi ti, koha që kalen. Nërse te ka la gjellera këto nuk kanë më rëndësi. Nuk i du të latë kohë me kuptu se a o konë mirë kjo. Ja. Dhe edhe e veçante e udhëzime i shtëme për edukatë nëse janë të zbatueshme për gjdo kohë dhe gjdo venë. Merë një udhëzim, merë dhe një udhëzim të pejgamberësëm në lidhe me edukatën e moralin, merë një, që të ndushë për? Edhe testoje kërshi faktorit kohë dhe kërshi faktorit ven. A ka mundësi që dëmonë mos me i rezistu në kuptim pozitiv, dëmonë që faktorit kohë me sfidu udhëzimin profetik, a ka mundësi? Ska mundësi kërë për? Ma dje, si kurse e kam përmenat tek duaja pejgamberësëm që është lu që Allah Gjallala, Allahu na ru, o Zoti më ruaj nga dhe më mbroj nga brenga dhe pikëllimi. Shumë që ma shumë është për këtë kohë se për kohën kër është lu taj vetë. Ka shumë udhëzime morale dhe ka shumë udhëzime edukative që ndoshta ma të përshtatshme, ma të zbatushme janë për kohën tonë se për kohën e tyra. Më shtasin për, ose për venë. Donë, islami ka i në gjdo venë. Nuk ka gati nacionalitet në botë që ekzistan e që nuk ka musliman. Çfarë dush atë? Është bo muslim, s'po them si popull, se mund të mëkon shumë dërmuese tjetër fe, po individ nga ai popull, me kupton se musliman. Ose me jetu musliman me ta bashkë atë. Ftyrë me gjithë në botë diku atë. A më gjithë është që e mundshme është ndërnuar atë. Por kundazi të lecohet tjetra dhe bësh atraktiv dhe bësh me imazh të mirë, në momentin kur ti zbaton udhëzimet e pejgamberit son për moralin e përsjellën atë. Në për çdo kohë dhe për çdo vend atë. Pastaj e veçanta e udhëzimeve të islamit në lidhje me moralin është se karakteri këtyre udhëzimeve do të thotë është bindës dhe qetësues edhe për logjikën e njerit edhe për ndjenjat e tij dhe për emocionet e tij apo. Për shembull, çfarë dush prej udhëzim morale më marr apo? Ta që ka dush, apëton, mërej, turpin, sabrin, faljen, mshirën, shumë tjera që mund me folë, apëton, gjithë dush mërë, apëton. Mënyre që islami e trejton këtë, e shpjegon, e ndërton këtë, apëton, e shenës është komplet përputhe me logikën, që është të është, apëton, e pranë logikë e është është njëtë, apëton, e pranë në të shmëria njërzore, apëton, e pranë në të shmëria njërzore, apëton, nga se gjithë mund e njekë mesatarën këtë aspekt, atë që është e pranushme, atë që është e mundshme, atë që është e tërshme. Edhe logika nuk jetë pas me e pranu si një dëvërtet pamohushme dhe si qëka e pashtashme. Po edhe në kuptim të ndërgjegje se njëre të përpër. Êshtë në përputhe me ndërgjegje njërzore. A i udhëzim islam për moralin dhe për mon, edukatën apo sillen. Ta është farë du shembut, është në përflasim e specifikat, kej këto pika që përpërmend i kanë shpjegimet e detajzume pasaj me shembuje konkret, po tema jonë nuk është ta e që këtë kanë detajzim, përshka kësien ata është në pozitë për detajzim, mirë po si pika po i renditim dhe nga një shemë dhe konkretë sa për me kuptu thjeshtë njërë si përfacore. Për njëshe, zonë sen nga këto që i përmena, i kanë argumente vete, i kanë sërimet vete e kështë më ratë. Mene për shambull, tretimin i shlami për sabrë në fëmë. Ashtë me dërtit, spjegim bindës për logikën edhe qëtësus për njërin. Nuk e... Koncepti i islamit mbi sabrin për shembull nuk e bën njëri mundin në çmum. Apo bë sabër do në çmum, jo, e bën krenar. Nuk e bën prandaj me që sipas e keq kuptimit të sabrit për shembull me vujt. Jo, përkundër asaj apo e kështu më radhën. Ose çfarë është koncepti tjetër? Prandaj ka karakter bindës dhe qetësues. Bindës për logjikën dhe arsyen, qetësues për ndërgjegjen e njeriu dhe natyrshmërinë e tij apo
Njështu prej atyre që mund të përmend është edhe veqërive, disa për tyre është se koncepti islamit për moralin, po udhëzimet islamit për moralin, për edukatën, realisht ndërtohen mbi dy bazat të rëndësishme. Mbi dy bazat të rëndësishme. Mbi bazën e përgjegjësisë dhe mbi bazën e mbikëqyrjes. Çka nuk kupton kjo mbi bazën e përgjegjësisë dhe mbi bazën e mbikëqyrjes? Mbi bazën e përgjegjësisë se secili individ e bën përgjegjës për sjelljet e veta. Ti më dhon përgjegjësi për sabrin tënd. Nuk është pra më thonë që unë s'mundem me konë sabërli se ai shumë provokoj kjo, për shembull. Nuk është më për shembull që unë nuk pata mundësi me konë për shembull kështu se Islami nuk ngarkon për të mundësive, kjo është e vërtet. Jo, çka është mëna mundësive të njerëzit, njerëz është përgjegjës për ata. Dhe nuk ka mundësi me e varr fojën e dikush tjetër. Absolutisht apo. Ai tjetri ka mundësi me e kufizu mundësin, për shembull, kuptim të caktuar si presion, dhunë, apo çka do qoftë. Mirë, po nuk ka mundësi me e vjerë presin të dikush tjetër apo. Sikur se tha, pejgamberi sa thëmë, kullukum ra'in, o kullukum mes'ulin an ra'ijetihi. Gjdo kush për juve, dhe thëtë është bari i diçkafit, i është besu diçka. Dhe mbi bazën asaj që është besu, dhe tja përgjësi. Shumë dhe ka mundësi besimtari që me u arsyetu në mes'ulin e shikimit e ti, si një goditje moralit e ti, ose më shkuat edhe më lart se kaq për shembull me njëos moralin e tij, edhe më thon në fund shumë domthon ka sprova, ka shumë lakurisi dhe tash si mid, ja, ti e përgjegj, atë e përgjegj. Andaj ka mundësi të caktuar që ti i reziston kësaj fushate, po më nei të provokimeve të moralit, kjo diçka tjetër, mirë po, i e përgjegj. Kemë në përgjegjësi. As me tjetrin, as prandaj Islami na funksionon që ti kthemi vetëve tona. Me këtë mënyrë vetes vetë njëri mas pari, para se më kalu kudo qoftë. Nëse përgjegjësia individuale është gjithmonë e primare në çdo analizë, në çdo trajtim që besimtari duhet të bëjë. Për këtë ka shembuj shumë Kur'an. Për këtë ka shembuj shumë Kur'an. Allahu xhallahu gjithmonë ka kthyr tek njëri. Thuaj kjo është për juve, kul huwa min indi anfusikum. Për juve është kjo. Nuk ju godet në një sprovë mbi tokë apo kudo qoftë, e që nuk është burim vetja juaj. Ju e keni bë. Shikoni pse e keni bë, e kështu me radhë. Kjo mungesa kësaj përgjegjësie sa të njëri, dhe mungesa e gatshmërisë së njëri, më ballavaçu me sherrët e veta, ka shkaktuar kaos mes njerëzve. Një nga ato më të rrezikshme është se njeriu për shumë gjëra që vetë ka bë, dhe ai është përgjegjës, e konzron Allahu xhallahu ala fajtor për këtë çështje. Pse Zoti po lejon? Pse Zoti e ka bë? Pse ti po e bën? Allahu xhallahu ala ka lejuar që në këtë dunja i miri mos më me të keqin. Allah ka leju këtë punë. Po kjo nuk dëmon që ti më bëtash i keq, pse dikush po bën keq. Ti tenton me rezistu, ti tenton me enal. Në ki përgjësi. Shikoj që ka thonë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka shi të keqë, sallallahu alajhi wasallam. Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Kush prej jush shet keqë le të ndal me dorën e tij. Fa in lam yastati. Nëse s'ka mosi febilisani fal. Nuk t'ia bën si me dorë, si ti autoritet, si kompetent me ndal dikën me dorë. Normal është kjo punë. Nuk duhet me zgjat dorën ku si kompetencë. Mir po ka mosi që aty ku s'ki kompetencë me dorë, ki mundësi me gjuhë. Falë kundër kësaj të keqe. Raga. Po s'ki mundësi as për këtë, s'ki dije, s'ki kompetencë, s'ki kufizum. Fëbi kalbihi me zamër s'paku. Këtu kush nalë më orrejt keqen me zamër. Nga njerë dëmon, nga bashkjetimet keqen, do në kjo jo që po paralizën dorën tonë, po paralizën gjuhën tonë, po ka fëllu me paralizën dhe zamërën tonë. Nuk po ndim dërsa dhimbje ka shkit keqen sa këtu më. Ande urej me zamër s'paku. Nuk të shkarkon nga përgjegjësia për shkak se s'ke mundësi më dal me dorë. Kalojmë te niveli tjetër, te niveli tjetër. Po gjithmonë ekziston një zonë e caktuar ku ti je përgjegjës atë. Kërkoje atë zonë përgjegjësisë për veten tënde dhe që aty si Allahu. Nëse je përgjegjës, ti më don llogari për Allah te barekuta ala. E ka njerë që kanë marrë thotë te Allahu xhallahu ala, kanë thonë se
Kur pyetim pse ke bëu këtë punë kësaj? Pse ke qenë me të këqit? Pse ke bëu kështu? Kun na mustadafina fil ard. Kemi qenë të shtypur në tokë, dopt keni kemi qenë s'ka shumë të bëu ndryshim. E Allah çfarë thot? Një nga opsionet e mundshme tuaja kanë qenë. Elem të kun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Sa thu vall tokë Allah ishte qaqë ngushtë, apo? A nuk ishte tokë Allah të gjonë që të lëvizni? Në këtë vend s'ban, lëviz dikun tjetër. Edhe kjo është opsion, zëto të caktuar, shpërngulja. Kur gjitha dyrt e ndryshimit mbyllen dhe nuk ke tjetër zgjidhje, ose do me ik pi aty, ose me u pjesë të keqës, ik pi aty. Nuk ke arsye me u pjesë të keqës. Po dom si opsion për fundimtar dikun në faza shumë të avancuara të shtypjes së prapës të keqës. Ama je përgjegjës. Edhe pse ka qenë situata e vështirë, je përgjegjës. Prandaj Islami do me rregullat e moralit dhe edukatës dhe sjelljes së këtyrat e bën besimtarin përgjegjës për veprimet e tij. Gjithkusht për vetët apo. Gjithkusht për atë qenë ti që me të Allahu të kemi dhënë për sjellje. Ase ku mund gjithë kanë vënë për Allahu xhallahu xhelaluhu, don me dhënë llogarive. Dhe e dyta, thotë që ka të bëjë me ndërtimin e këtyre kuptimeve, thash e para është, thotë aspekti i përgjegjës, e dyta aspekti mbikëqyrjes apo. Do thot, nuk ka nevoj që me u formu besimtari moralisht edhe me u ndërtu edukativisht, nuk ka nevoj që të instalion kamerat apo. Nuk ka nevoj, ma dje edhe, nuk ka nevoj të bëhet për cilë një zërë vazhdimisht apo. Jo, besimtari gjitha këtu i bën nën bindje në ti se Allahu Gjellewala mbi këqyra apo. Andaj edin Allahu Gjellewala, do thot shumë mirë, do thot edin Allahu Gjellewala shumë mirë se sa ke mundësi ti me bë sabër. Aja edhin apëtër. Aja edhin shumë mirë, do nënë sa ke mundësi me kënë bujarë. Aja edhin. Aja edhin shumë mirë, sa ke mundësi me kënë i mëshirëshëm. Aja edhin shumë mirë, sa ke pasë mundësi me falë, apo ke pasë i natë, dhe ke doshë më hakë marë. Aja edhin shumë mirë, për kë... Gjithë Allah edhin apëtër. Andaj, bindje unë se Allahu edhin, dhe bindje unë se Allahu për ambi këqyrë, realisht mundësën që të ndërtojmë vetën të mbi bazën e këtyre vlerave morale. Jo tjetër. Se me njerëz, mu është marrë sotu. Mu është marrë sotu. Njerëz nuk e dinë brendshme, nuk e dinë shumë rrethana, njerëz nuk e dinë. Por Allahu e dinë. Andaj, do thotë, kjo e bën edhe këtë veçantë, e bën specifike. Nuk duhet mbi këqyrë, madje tek në kuptimin islam të ndëllëzër, apo një nga gjërat më të shëmtuara është që njeriu, do thotë, të ruhet nga sytë e njerëzve, ndërso kur është i vetmuar ose largë syve të njerëzve që s'ka qef me pa, elshën litarin, në pëthën, elshën frontin, lëshohet ma tepër, apëthën. E ku është Allah Gjellewala? E kjo është për përmanë të këshia, apëthën. Ma edhe djetarë e ka konzru që një lej sjelit të këtil, ku Allah Gjellewala është shikua si ma i parëndësishën për te, një veprimi tjil, djetarët e kanë zrua si një nga faktorët kryesor të dëvijimit njerit, apo. Allah në rrëtohet. Që kështë e ka thonë Ibn Kajimi, rahimullah, dhe thotë, aglebul intikasat, dhunubul khalavat. Shumica e lejthitive dëvijimive janë mëkateve të mive. Një në kuptim që njerit bënë me keqarë mi, po, dhe thotë, në vetëmi në të kuptim parëndësit, kërësua së pëmëshe filoni, së pëmëshe në këta, së pëmëshe familja. Apo, një trajtimi tilë, që Allahu Gjellewala e bën tepër të parëndësishëm dhe i njëran tërsisht në bikëqyrë të Allahu në bitë, është një nga faktorët e devijimit. Dhe Islami mbjell të këbesimtari që bindje e ti se Allahu po eshe dhe po e për cilë, realisht e udheq procesin e mbjellës të vlerë moral në zemrët ti. Dhe kjo është specifike dhe e veçantë. Dhe këtu e në disa pripikave që të nërëzër e bëjnë këtë tërsi regular dhe udhëzimesh për moralin dhe sillën e Islam e bën më vetë të veçantë dhe ne duhet sigurisht të kemi fillim me usil me përgjësi karshi këtyre vlerave dhe karshi kësaj përzgjedhje hyjnore për neve nga se më të vërtet na bën të veçantë pasaj në sillën tonë, na bën të veçantë në raportet tona e kështu me radhë. Dhe njeriu përfund në rrugë në Islam funksionimi këtyre vlerave të moralit nuk është në një drejtim apo dy, është në të gjitha drejtime që njeriu lidhet me dikon apo. Andaj këto vlera morale funksionojnë fillimisht në drejtim me Allahun xhallahu ala. Ma i moralshëm ka shi Zotit apo.
funksionit karshi njerëzve, i moralshëm dhe i sjellshëm karshi prind veti, fëmijë veti, njerëzve, përgjithsisht apo. Pastaj rregulla morale karshi vetvetes. Këto rregulla funksionit karshi vetë, i moralshëm dhe karshi vetvetes, i sjellshëm dhe i edukuar karshi vetvetes. Madje edhe karshi qenive tjera të gjalla, edhe pse janë jo koshiente, janë do nuk perceptojnë, nuk kanë logjikë. Karshi bimëve, karshi shtazëve, karshi tokës, këto rregulla funksionojnë apo? Dhe nuk kanë karakter selektiv të funksionimit, po kanë karakter të përgjithshëm të funksionimit. Karshi të gjitha anëve që njeriu ka punë me to apo. Dhe kena bën që më duhet me kontë të veçantë në sjelljen tonë karshi çdo kujt. Me Allahun kena sjellje të posaçme, me vetë të posaçme, me veten të posaçme, madje me botën që na të posaçme. Vetëm mësimet që kemi të veçantë të posaçme. Ai kjo e bën që me reflektu imazhin e duhur të kësaj feje dhe ndikimin e këtyre mësimeve në jetën tonë dhe në zemrën e gjuhën e gjymtyrë tonë. Allahu na udhëzon në rrugën e drejtë. Allahu xhallahu më mëson që me këto vlera të mbjellën në zemrën tonë dhe të jemi të veçantë në gjuhën tonë, në sjelljen tonë, në mënyrën e komunikimit tonë, nga se këto dhimbje janë të veçanta dhe duhet na bëjnë të veçantë kuptim pozitiv, kuptim të mirë që çka më herët. Me kaq për sot, deri në takimin e ardhshëm, Zoti ndërroftë ju shpëleft. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima katira.